Mirë më të dashur prindër, mirë më njësë e mësueses, mësuesis, ja ku takojmë i për sëri sot për të zhvilluar testimin e një orive të mara në tre mëjorën e dytë në lëndën e dituris. Mësuesi e unisi para me foto të gjitha pyetjet dhe tani do t'ju dhëzoj se si do t'i zhvilloni ato në kushtet e shtëpis. Testimi është i shti thjesht, atëre në fletën e para për e cila do të ruet në dosën tuaj të vlerësimit, do të, të shkroni datën, London dituri, emrin dhe mbi emrin tuaj. Pyetja e parë, pasi të keni shkuar kërkesën lidh kafshën me të voglin e vet, ju nuk do t'i vizatoni figurat që janë dhënë në ushtrimin. Një, por si do të, të zhvilloni ato? Atëherë marrin figurat e dhëna me radhë. Dhin arushun polare, elefantin, pulën dhe delfinin. Këto janë në rreshtin e parë, në rreshtin e dytë janë të gjitha figurat e të vegjëlve të tyre. Atëherë, dhia, cili është i vogël i dhis, ne dimë që është keci dhe ju do të, të shkruani dhia, vi, skeci, ose ndryshe dhia figura 3. Dhe mësuesja e kupton përgjigjen që keni dhënë. Kështu me radhë do të veproni për gjitha figurat e tjera. Ushtrimi i dytë, rendit fazat e rritjes së njerëzit duke vendosur numrat nga 1 deri në 6. As këtu nuk do të vizatoni figurat e njerëzve, thjesht do të shkruani faza 1, foshnjë dhe kështu me radhë për të gjitha fazat e rritjes së njerëzit. Vazdojmë me ushtrimin 3. Ushtrimi 3 ka për kërkesë Vëzhgo figurat dhe je përgjigjen me shkrim. Pyotja është, cilat nga ushqimet e paracitra janë të shëndetshme për njeri unë? Atër e shikoni me kujdes, ne kemi diskutuar me mësuesen se cilat ushqime janë të shëndetshme dhe cilat janë jo të shëndetshme nëse konsumohen me të pritës, atër jam e sigur se përgjigjen të ta jep një shumë sak. Ushtërmi 4, lith emrin e kafshës dhe bimës me emrin e midisit ku jeton. Mësuesja në rreshtin e parë ju ka dhënë kafshë dhe bimë të ndryshme dhe në rreshtin e dytë mjediset ku ato jetojnë. Marim deven. Deveja ku jeton deveja? Jeton në shkretëtirë dhe do të shkruani: Deveja vi shkretëtirë ose Deveja jeton në shkretëtirë. Si ta keni juve më të lehtë për të punuar. Dhe kështu me radhë me të gjitha figurat e tjera ushtrimi 5 plotso tabelën me tre emra për se cilin grup. Ne kemi mësuar këtë quajmë gjales dhe këtë quajmë jo gjales, ta marë mësoj se një shembo, gjales, pema, jo gjales, guri, kështu me radhë. U shtërimi gjasht, plotso tabelën me dy objekte që lëvizin duke bërë për e lëvizjes. Atere në njërë në anë mësoj se ka shkruar gjërat që po lëvizin, ose që lëvizin dhe në anën tjetër ka përshkruar lëvizjen e objektit. Për shëmbu, topi, topi rrugulliset në palestër. Flamuri, çfarë bën flamuri? Lisharsi, çfarë bën lisharsi? Si lëviz flamuri, si lëviz lisharsi? Besoj se do ta keni të lehtë për t'i plotësuar në tabel. Ushtrimi 7. Qarko fjalën e duhur që tregon veprimin që ti kryen. Pasi të keni shkruar kërkesën, do të vijoni me fjalinë e dhënë më poshtë. Do ta shkruani ashtu siç e ka shkruar mësuesja. Për të hedhur një top, duhet ta tërheq, ta shtyj. Atëre, çfarë duhet të bëjmë neve për të hedhur një top? Çfarë veprimi do të tërheq apo do të shtyj? Atëre, për të hedhur një top duhet ta shtyj. Do të qarkoni fjalën shtyj. Po kështu dhe me dy kërkesat e tjera. Ushtrimi i shkruaj tingull që bëjnë kafshët. Unë jam e sigur që për të gjitha kafshët që janë poshtë, Kalin, Delen, Macen dhe Zogun, jam e sigur që dini se qëfar tinguj bëjnë dhe do të i përlëconi pa problem. U shtriminan dhe i fundit, shkruaj 3 të ngujt që mund të bësh me duar, me goj dhe me kamp. Unë ju uroj punë të mbarë, ju e mi, ju putë fort dhe ditë sa më të bukura në vazhdim. Miru pafshim orën tjetë.